Julian Ahmada e poi ashtu edhe Dritan Mehmeti nuk do të ketë zëvendësime nga ajo që arrit të shoh, sepse të gjithë lojtarët kanë dalë në fushën e lojës. Po ashtu edhe Nea Gjorgji, arbitri kryesor që vendos drejtësi në këtë sfidë, me asistentët Denis Rexha dhe Ridiger Çokaj. I katërt është Florian Lata në varë, si që thash pak më parë, Kreshnik Barjamaj. Pati dy goditje të mira skuadra e Tiranës, me Metën dhe Jonuzin, por të pasakta shkuan afër portës së Mirsali, ndërkohë që Dinamo është vrastare me kundërshtulmin e minutës 25. Pati edhe ajo mundësi të tjera me kundërshtulme, nuk ja dori dot për dyfishuar rezultatin. Topin e parë tani e kanë Dinamovitët me Fatjon Andonin, që luan për Denison dhe Loran, që kërkon me njerë pasimin e gjatë drejt Zabërgjas. Shumë i fort topi, Abdullahu kupton gjithë shka, shenjë të goditje, topi që shkonë rjetë, realizon Dinamo City, Fatjon Andoni, 2-0, kap në befasi, skuadrë e Tiranës, një super gol nga largë, besoj të kjetë shmënduri dhe Jatoli, për të realizuar golin e dytë të kësaj sfide dhe për Dinamo, Fatjon Andoni, lojtari me eksperiencë. Çfar goditje, çfar befasie për Tiranën, që nuk e nis mirë këtë pjesë të dytë. Ndoshta zbriti me dëshirën për të ndryshuar diçka. Ka buzëqeshje në fytyrën e Dritan Mehmetit. Shojmë njëherë nisjen e lojës. Loran që kërkoi më njëherë baton Zabërgjan, edhe pse të gjithë u fokusuan te Kaçorri sepse ai ishte atë larti. Abdullahu e largoi topin dhe më njëherë kjo goditje fluturimti. Ndoshta të jep ose të sjell në memoria atë gol të Dea Stankovic ndaj Schalkes, topi larguar me kokë nga Neuer, edhe pse ekzekutimi nuk ishte në atë mënyrë. Megjithatë, shohim Tiranën tani, Abazaj vën provë me Mirsali, nis e sjart kjo pjesë e dytë me një gol, me një goditje. E nis me shpejtësi Tirana, largohet topi. Do të kërkojë patjetër tani të luaj me intensitet në gjysmë fushën e Dinamos. Meta, ndërkohë që ka mbetur i dëmtuar një lojtar. Super gol realisht nga Fatjon Andoni. Ka marrë një goditje në kokë Marku, me sa duket. ...2-0 rezultati. Rifillon loja sërish. Për Gjoni, e shtynë për para topin. Abazaj, Janku, del mirë me topin këmë. Marku. Kërkon pasimin e gjatë. Fila. Almuça, Loran. Denison, edhe një tjetër me Loran. Dy brazilianët kombinojnë mirë me njëri tjetërin. E udhëheq topin Loran. Fila e lën vend dokën. Megjithatë nuk fiton dot territor për të avancuar, e mban topin. Renzo Villa ka dalë vetë jashtë, nuk ka faull. Riveri Azori takon Tiranës. Jonuzi largon topin doka me forcë në zonën e Jankut Shkor, cili bën më sigur të duke luajtur mbrapa. Edmir Sali, topi gjatë i ti, ka shkaktuar faull sul Luis Kaçorri. E gabon topin sërish Tirana. Villa, në qendër është Andoni lirë. Kërkon të hapë lojën tek Zabërgja, i cili fiton duelin e parë.
Lulaj. Bën apel skuadrës dhe shokve ti që ta avancojnë përpara. Ai i bën metrat e tij me topin këmbë, por e dorëzon tek Doka tani. Meta është i lirë në qendër. Sjell luaj në njëtin krah me Rimalaciu që e kap, sirën vjen Bera që me fryll. Livonia Sori takon Tiranës. Doka me duar. Topin brapa tek Lulaj. Sjell ta dorëzoi tek Hoxhallari. Për Qoni. Deliu. Lulaj. Avancon me topin. Deliu sërish në qëndër. Jonusi. Është për Qoni fali. Që ka avancuar shumë nga qëndra. E dorëzon topin tek Lulaj. Doka. Me shumë lojtarë Tirana. Brenda zonës së Dinamos. Për Qoni. Lulaj. Mendos ta krosoj vetë topin e largon Andoni. Ndërkohë që vjen Luis Kaçori. Thjesht e prek topin. Livonia Sori takon Tiranës e merr Lulaj me shpejtësi. Imalaciu. Ka parë lëvizjen e Dokës se shpërblet mjaft mirë në zonë. Pasimi i tij i pasak në këmbët e Beiraçes. Topi që mbetet në lojë. Imalaciu provon klirohet, Lora i shkarton faull. Rimale Aqiu është tek topi. Lojtarët e tjerë avancojnë përpara. Vjen krosimi interesant. Drejtues dyt largon Kaçori. Po që ka një faul sul. Edhe një tjetër moment i golit. Me njerë, Fation Andoni. Përfitoj nga jo talje portierit për të mos i dhënë asnjë shans. Topi që shkoj, qitur me shtyllën dhe përfundoj në rjet. Denison e ullë topin mjaft mirë. Në shepë për para, Lorenzo Villa. Topi që kthehet tek Almuçha, Loran. E kërkon sa bërgjaj në anën tjetër, me gjithë atë zjetë të luaj me Almuçhën. Mirë Denison, lirohet, futet nga qëndra, provon me këtë të gjathë, shumë e gabuar. Pasimi gjatë për para dhe Kristal Abasaj në rrën me kokë Janku. Edhe njerë nuk i jep shansin Latifit që të avancoj. Me gjithë atë për Gjoni i rekuperon topin. Fjartë Jonusi. Mu të provojnë goditjen. Zjetë duaj me Deliun. E cjerë dhe njerë për para. Beiraçe. Sak në dërbyre. Ivan Jason e takon Tiranës. Që në ndeshjen e parë të kampionatit. Arritit për mbyste. Humbjen 2-1 në atë ko. Kur shënon të Kaçori pari. Pastaj Hila e barazoj. Denison me penalti. Dhe Tirana fitoi 2-3 në minutat e 74-90 arritën të realizoni. Meta. Lulaj. Pasimi për para. Malaciu është rëzuar, nuk ka faul. Denison. Kërkohet në zjerë në kundër Sul. Ndërkohë që ka karton të verdh për Imalaciu. Faulli i ndaj i Almuçhës, i qëllimshëm për të ndalur. I kundër sulm. Edhe një tjetër. Denison. Vendosi këmbën për të penguar kundërshtarin. Imalaciu. Lojtari i dytë i ndëshkuar pas Lirido Latifi tek Tirana, po që edhe Andoni tek Dinamo City. Villa
mbahen topin shumë afër dhe hap bukur në të djathtë aty ku ndodhet Marku. Vjen krosimi Markut, Abdullahu e thret topin e bën të tin pa probleme këtë. Mund nis me Specili do Latifin. Janku ka topin në zonën e tij, luan mbrapa me Salin. Që Lili Don Latifi ka plotësuar numrin 4 kartonëve duke humbur ndeshjen e ardhshme të Tiranës ndaj Teutës. Duke shtuar kështu dhimbjet e kokës për trajnerin Julian Ahmataj, ndërkohë që Riman Haxhiu lufton dhe ka faull për Tiranën e shkaktoi Almuça. Edhe Andoni gjithashtu do tjetë një munges për Dinamon, për sfidën e ardhshme ndaj Skënderbeut. Me gjithë atë në sentes që përfundon kështu, ndoshta ja ka falur Mehmeti atë karton të verdë për atë gol të realizuar. Fation Andoni, qojnë dani Tiranën që ka mundësin me Riman Haxhiun. Krosimi në qëndër, vje kjo goditje me kokë, shkonër jetë, realizon Tirana, Erjon Hoxhallani, arin të realizoj golin e parë për të rihapur ndeshjen në minutën e 56. 2-1 rezultati. Ngushtohen diferencat. Kapiteni që bën liderin aty brenda zonës. Në minutën e 56 futen loj Bardhë Plut nga ajo goditje standarde. Shojmë njërë Riman Haxhiu dhe ajo shytje me kokë e kapitenit Erjon Hoxhallani. Duke shtangur prapa vijën. Shkoj me njerë për të marrë topin, për të nisur me shpejtësi lojën. Denison kërkon kombinimin me Luis Kaçori, nërfiton topin Tirana në qender Fjuar Fjonuzi për Gjoni. Abazaj, ere topin brapa tek Jonuzi, kontrolin par gjoj mirë, me gjithatë arin të pastroja të top që erdi duke u përplasur për Gjoni. Avanson nga qendra Deliu. Do ka shtilin në djallë, si e tha, vertikalizoi vetë topin që nuk u kuptua, as nga Haxhiu, as nga Lili Don Latifi. Bë, më e bukur kjo ndeshje tani. Sigurisht Tirana, me më shumë besim pas ati golit të realizuar. Meta me kokë. Vila. Loran i shpëton bulimit të dy mesfushorëve, megjithatë vjen Jornuzi për ta rikuperuar topin. Mundësi kundërshtimi, Kristal Abazaj avancon vetë me topin, i del Janku përpara. Abazaj zgjedh në qendër Lili Don Latifi e kthen për Deliu, goditja! Arti Deliu! Barazon Tirana 2-2 për 2 minuta lojë. Vendoset para Spesha, në Niko Novana, ngrin Dinamo City. 2-2 rezultati. Një spritje e frikshme nga e majta, Kristal Abazaj, Lili Don Latifi dhe goditja me të djathtën e Deliut për të vendosur para Speshë në ndeshje që po rezultonte çmendur deri tani, kur tukej se ishte jashtë loje totalisht Tirana. Gorjaçi është një skuadër që nuk ftes kurrë, edhe kur ka 1001 probleme dhe mungesa,
edhe atëherë kur e gjen veten në disavantazhin e dy goleve. Shohim me një reaksionin. Kristal Abazaj, Latifi e vloqi mirë topin dhe me njëherë me të djathtën spektakolar për mënyrën e realizimit, ndërkohë që për paksa nuk e djallosin. Arti Deliu firmos barazimin. Merë besim Tirana tani, Rima Lagiu, do kam bivendose, Lagiu në anën tjetër të rrymë Janku, me gjithë atë e ka sërish skuadra Bardhe Blu, me Rima Lagiu, sigurisht pas dy goleve, ka më shumë energjin këmbët e Bardhe Bluve. Dinamo duhet gjej forcën për të reaguar. Luis Kaçori, e unë topin mirë, ka shqecimin e u Gjallarit që i shkakton faul, 30 minuta të zjarta në presin, këtu në Niko Dovana. Jemi live në MCN 24 për të shijuar emocionet. Është dëshuar me karton të verdh për Gjoni. Vila kërkon Gjeza Bërgja në thellësi Abdullahu. Bruno Lulaj. Doka. Abdullah. Kërkon topin e qatë. Në lunë janë ku saksisht. Pasimi ka puar i ti. Rifiton Tirana, mucia kundër sulmit. Rimana Qiu, përballë Almuçës. Në lunë saksisht Almuça duke ndalur frullin. Provon niset Dinamo tani, Denison, Vila, i ka ndërhyr, Bruno Lulaj shkakton të faul. Ka dhe i karton të verdh për Tritan Mehmetin. Trajnerin e Dinamos. Andoni. E apjojnë mirë tek Marku. Në duelin me Përgjonin. Marku shkon fundore. E kalon mirë Përgjonin. Qojnë të top të këtyr. Abdullahu në rrën saksisht. Zabërgja kërkon dhe i top të këtyr brama për të goditur portën. Nërko që Almuça lufton me tokën në rivënja asore i takon Tiranës. Shkojt me karton verdh edhe Almuça për të protesta. Doka, Jon Nusi, i largon Doka topi me forë, sepse nuk ishte mundësim për të luajtur në atë zonë të ngushtë. Andoni me kokë, me ta. Almuça, Denison, niset Lorenzo Villa. Gjejmë mundësim për ta krosuar topin. E ka shmangur për një moment tokën. Brava topi, Almuça. Kërkon edhe njërë pasimin për Vilën. Vjen këndër hyrje tokës. Për të fituar këtë rivënje fundore. Shojmë dhe njërë tjetër. Goditjen e Deliut. Dhe pozicionin e regull të Rimala Gjiut. Në atë kërcim, bajnë lojë. Një prej lojtarëve të Dinamos. Latifi. Abazaj. E lë topin brama të Përgjoni. Deliu. Në anën tjetër shpërndan lojën. Albi Doka vjen për të muar skuadrën sul. Brava, Bruno Lulaj. Meta në qëndër, është i lirë, vjen Kaçori ta shqetësuar. Meta e mbron topin dhe e gabon pasimin. Denison, Loran. Ka rritëm pjesa dytë.
se është shuar Tirana. Rishën nga pjesa e parë, ku qarkullon të topin, por nuk kryon të rësik. Eri fiton topin edhe njerë Tirana, me Deliu. Autorin e golit barazimit. Doka. Jonusi. Shtereqër Dinamo tani. Latifi. Provon nga qendra, liri do Latifi. Mund të zjedh edhe Gotitjen, me qëtë atë, Jangu e largon, topin e krosuar prej ti. Nise Lorenzo Villa. Denison, ka përball Lulajn, i cili e lë me finte mjaft, mirë te Villa, sa bërgja në anën tjetër, kërkon ta gjejë në thellësi, saktësisht në rrymë Hoxhallari. Me qëtë atë, në mesfush, topin e ka Dinamo. Nuk e mbrin dot Marku, shumë i fort, e i pasim. Minuta e 65, gjithçka e barabartu në Niko Dovana, nga 2-0 për Dinamon, 2-2, Tirana arriti të barazonte, me Hoxhallarin dhe Deliun. Nërko që në stol, fritet Regi Lushka, ishte në nxemje intensive, ndoshta për pak qastë të da kemi gati, për të futur në fushën e lojës, me sfushorin e Tiranës. Edhe tek Dinamo ka lëvizje, me gjithë atë, të shojmë lëvizje që do të bëjnë dy trajnere tani për të freskuar skuadrat. Deliu. Sërish, aji e ka topin, Meta. Kthe topin braba, tek Lulaj. Duket se një goditje psikologjike ka marrë Dinamo. Kërkohet edhe njërë për para, Deliu në rrymë Beirace, Meta, bukur koridori për Rimaraciun, krosimin qëndër, nërkohet topi, a, pasa edhe, liri tonë Latifi, nuk arrin të kontasa shtu si shtuet, shpëton mrekullisht Dinamo, gotitje nga këndi. Edhe njërë tjetër, është dëshkuar me karton të verdh, Beirace, qëfar mundësie për Tiranën për të përmbysur ndeshjen. Vjen krosimi, dhe shtyllës dytë, nuk largohet topi si duhet, shkon sërish në goditje nga këndi, mbetet sulm bardhë blut. Shohim krosimin e Axhiut, në shtyllën e parë tani, largohet topi nga Beirace. Orë e ka sërish në këmë Rimala Gjiu, që nuk u mbet kohë, e kroson dhe fiton këtë rivënja ansore. Albi Doka me duar, Jonuzi, fton edhe njerë Dokën, që provon të avancoj me topin, mbetet sërish në këmë vetë në për i moment, Villa. Duhet të nxjera top, sepse ka shqecimin e Jonuzit, dhe provonë në këtë mënyrë, dhe isa Deliu i ka në rrinë i vënja sore. Gatit futet në fushën e lojës numri 99 tek Dinamo Mori Bamba. Shohim se kush do të largohet. Luis Kaçori largohet numri 9 për numri 99. Mori Bamba. Zyrtarizuar si lojtari Dinamos. Dhe pse përflitej, dhe ishte afruar disa kohë më parë, ndërkohë që do të largohet Jonuzi tek Tirana për Regi Lushkjen, i cili tani e ka topin këmbë. Abazaj kalon bukur, andonin Abazaj, provon me këtë të djathtë, shumë e zgjuar ishte, për gjetur cepin më të largët, por të së salit
Shmangu bukur Andonin. Topi që shkoi jo larg. Largohet në anën tjetër të fushës Fjoart Jonusi. Ndeshje pozitive edhe për të ispostuar disa metra më përpara në fushën e lojës. Ndryshe nga sfidat e fillimit sezonit, kur luante si një mesfushor për para mbrojtjes. Në rrit Doka me fall, thot Jorgji. ...20 minuta nga fundi kësaj sfide. Fokusohet Julian Ahmataj, trajneri i Bardhë Bluve, me një të shkuar si lojtari Dinamos, një pjesë të madhe të karrierës madje. Regi Lushka prek topin e parë, nuk ja merr një lojtari Dinamos, ja merr Jorgji, por do t'ja kthej sërish. Top të diskutueshëm për Tiranën, Lulaj. Ndërkohë që Kristalja Baza është postuar nga djathta, Rimala Xhiu në të majtë. Pse jo përcullmuar më shumë dy lojtarët e kësaj linje që janë të ndëshuar me karton të verdh si Almuça e Beiraçe. Kërkohet përpara Liri Donatifi, ndryn Marku dhe del mirë me këtë driblim aty në një zonë të rrezikshme. Mori Bamba të djathtë. Lojtar shumë i lëvizshëm. Lufton me Metën, e mbron topin, por i vënë jashtë. Kërkohet Marku në të djathtë, i cili e mbrin topin. Vjen kjo ndërhyrje Uçallarit, i rivën jashtë, i takon Dinamos. Fokusohet Baton Zabërgja. Autori golit të parë është postuar në qendër të sulmit tani. Vjen krosimi, drejt shtyllës dytë, Lorenzo Villa, provon ta ul, ja ka dal brenda zonës, Villa, Zabërgja, vjen kjo goditje që blokohet. Mundësi mjaft e mirë për Dinamo. Kundërshtim tani në anën tjetër, Lili Don Latifi. Lushkja, Latifi. Haxhiu ka mbetur i dëmtuar një prej lojtarëve të Dinamos, megjithatë loja vazhdon. Lili Don Latifi ka përballë Mori Bambën. Lirohet mirë në limitet e zonës, provon goditjen, jashtë e djathta potente e Liri Donatifit. Dëmtuar Marku. Edhe njërë tjetër. Kërkoj të befason dhe Sali në shtyllën e ti. Shumë e fort ishte goditja, por e pasakt. Nërkoj që këtu, Marku është përplasur me Latifin. Loran. Almuça. Kombinon me Beiraçen. Ka faul, shkaktuar nga Villa ndaj Metës. E nis me shpejtësi Kristalja Bazaj, por ishte shumë larg vendit ku shkaktua fauli. Kështu që Lulaj duhet ta rifilloj sërish topin. Oxhallari, Bruno Lulaj. Nis pasimin për Kristalja Bazaj që kontrollon mirë në qendër Regi Lushkja. Ftohet edhe njëra Bazaj. Për Gjoni. E hap lojë në të majtë, aty ku ndodhe të Rimal Haxhiu. Sërish për Gjoni, Lushkja.
Përgjoni e Lushke a kombinojnë me njëri tjetërin Hadžiu. E liron të djathën e ti, duke deportuar nga qendra. Vjen topi Tokasi, largon Janku. Por Tirana në këtë pjesë të dytë nuk ka fare lidhje me atë pjesës parë. Ka marrë kontrollin e lojës. Regi Lushkja, abet loja dhe një tjetër, Imal Hadžiu, vjen krosimi i rrezikshëm, Beirace e ka larkuar. Albi Toka, ndodhet të sulm, me topin këmbë, vendos të takthejë mbrapa, tek Bruno Lulaj. Minuta 75 edhe 15 minuta nga fundi kësaj sfide, gjithçka e barabartë në Nikodovana në derbin Dinamo City Tirana. Lushkja. Dinamo qëndron pasive, nuk po bën dot presingu në pjesës parë. Abdullau. Lulaj. E kërkon topin Abazaj. Kërkon me njerë Dokën, që e mba përnda vijave, por e dorëzon dhe kundështari. Me që të të, Kristali Abazaj, mjaft mirë. Latifi, sulmon Beiracën, që zjetë luaj në qëndër me Jankun. Topi kryer tek Sali. Me këmbë, e dorëzon tek Vila. Pasimi vites i gabuar, jo i fort, e rikuperon Doka. Lushkja. Gjallari, Përgjoni, Hadžiu, Kapsira, Imal Hadžiu, si e ta grosoj dhe shvillu së dyta, Almuqa nuk e mbrina, Baza, jetë Mirsani, me gjitha ta, Baza e Simon, nuk kam barua rende, dhe i sa Almuqa, rinda marrë topin, por, pozicion i pa regullt, në është ta qënë në startin aksionit, edhe njërë, krosimi, Kristare Abazaj, ndoshta, u mashtrua nga i kërcimi Almuqës, që duket sigur mbriti tek topi. Sali, vë topin loj. Ka një faul, ndaj, za përgja, që njëset me shvejtësi, Lulaj me këmbë. Ljargon topin Meta. Erisil do smaci, bët gati të futet në fushën e lojës. Tek Dinamo City, që i kush do të ljargohet, do shta Andoni. Pikrisht kështu, ljargohet Fatjon Andoni, autori i super goli në fillimin e pjesës dytë. Nuk do të rezikoj trajneri Mehmeti, e ka i karton Andoni. Por edhe ka shpenzuar shumë energji. Energji të tjera me sfush, me smaqin. Lulaj. Beirace, Almuqa përplasën me njëri tjetërin. Dalet loja. Nërko që Denison është afruar për komunikuar me trajneri Mehmeti, ndoshta për vazhdimësin e këtyre minutave të fundit në kësaj sfide. Me të ndërrim me kokë, Lushkja fiton të faul të shkaktuar nga Loran. Bëhet gati, Kaina Nunjes tek Tirana, do të largohen, Ermal Meta. Largohet një mesfushor, organizator për një sulmues, për ndoshta, pas këti fauli. Kërësimi Hadžiut, në qëndër, godinja me kokë, e Bruno Lulaj ishte shkon jashtë. Tani, është momenti zëvëndësimi Tirana, që fut një gjigant për sulmin, e me sigurit do të provoj, do patej gjatë, brënda zonës. Lushkja që zbret në të njëjtën linë me Deliun, Latifi e Kaina,
Udhëheqin Submina, baza ja xhingu nga krahët. Loran lirohet mjaft mirë, arrin të thyej linjën e parë të presingut të skuadrës së Dinamos. Denison vjen edhe Almuça nga e majta. Denison e mban topin brenda zonës. Vida e kthen edhe një herë për brazilianin. Vjen kjo ndërhyrje e saktë për të thyer një aksion të rrezikshëm. Nisë përpara Lili Donatifi. Ka përballë Smaçin. Latifi e kroson brenda zonës e të rresh Beiraçe ka 11 metër për Tiranën. 11 metër për Tiranën. Kaina Nunjesh me një protagonist ende pa prekur topin e parë. Beiraçe e tërheq. Dhe ka 11 metër shtohet Enea Gjorgji. Tirana shansin e art për të përmbysur një ndeshje të çmendur që po e humbte nga 2-0 për ta çuar në 3-2. Shohim më njëherë tërheqja e Beiraçes. Ndaj Kaina Nunjesh është ndëshkuar pa interesuar për topin. Beiraçe herë pas here ka momente të tilla. Liri Don Latifi ka në këmbët e tij shansin e artë ashtu si në fazën e parë kur Tirana arriti të përmbyste një ndeshje përballë Edmir Salit. Shohim se cili do të jetë heroi i momentit. Minuta 80. Liri Don Latifi merr frymë thellë dhe niset goditja e tij. Shkon rjet Liri Don Latifi 2-3. Çmendurin e Nikolovana Tirana përmbys ndeshjen që pak minuta më parë dukej e pamundur, por ja që në futboll ndodhin çmendurira. E sidomos kur bëhet fjalë për një skuadër si Tirana, që kur nuk dorëzohet edhe atëherë kur të tjerët mendojnë se ndeshja e futbollit përfundoi. Tani presioni dhe frika është në anën e Dinamovitëve. Me këtë Panenka, Liri Don Latifi, theu Edmir Salin 2-3. Nikon nga ta Latifi, ja ku erdi një prej tyre, dhe pse me 11 metër sharit që blokohet për gjetur besim për të ardhmen, për të shëndruar ai në liderin e ri të Bardhë Bluve. Liri Don Latifi për gjetur golin e katërt në këtë sezon. 2-3, pa besuash me si ndryshon një ndeshje futbolli, ta mendosh që nisi në mënyrën më negative të mundshme për Tiranën në fillimin e pjesës dytë, psoj golin e dytë. Por arriti t'ia dilte me golat e Hoxhallarit, Deliut dhe Latifit. Shohim si do të reagoj Dinamo tani në këto minutat mbetura. Denison është tek topi për të faull. E lua shkurtër me Loran, i cili e kroson. Mori Bamba për para. Beiraçe kërkon 11 metrësh në anën tjetër, është rësuar. Pak më pare shkaktoj a i, rifitoj topi. A skuadra e Dinamos, por ka umur ekulibrin. Edhe njerë, Mori Bamba e shpiu topi për para. Dhe kontakti më sakt dueli në zonë me Hoxhallarit e Beiraçes. Merë pak sekunda ko për një silent check, por nuk ka asgjë, luaja vazhdon. Faul tani takon Dinamos. Çfarë ndeshje. Joran Almuça, Denison. Beiraçe, Janku, Almuça i spostuar në qëndër, i qarkullon topin Dinamo, por në këto zona është e pa rëzikshme, duhet shtu për para, thuaj sege, kur nuk është bërë rëzikshme, në pjesën e dytë, pas sa ti golit realizuar nga Andoni.
ndërhyrje e Latifit me faul. Pas 18 javë të luajtura, Ignatia ishte ajo që u shpall kampionet dimrit, duke u ndjekur nga Partizani, Tirana, që do të shkojnë kotën e 29 pikëve nëse ja del fitoj, ose të mbaj këtë fitore për këto 5 minuta të fundit të këti derbi. Vllaznia 26, Dinamo 22. Brenda zonës tani Lorenzo Villa e nxjerr topin në dy momente. Villa në qendër edhe një herë tjetër. Villa blokohet nga Bruno Lulaj. Kërkoi ta zgjidhte vetë, ndërkohë që ka marrë një ndërhyrje nga mbrapa, faul për Dinamon. Skënderbeu që është në vendin e 6 me 22 pik, Laçi 21, Erzeni 21, Kuksi 19 dhe Teuta 16. Janë shumë afër skuadrat me njëra tjetër, një fitore mund ta çojë në zonën e Final Four dhe një tjetër i spret në zonën e ftohtë. Edhe një herë tu doli Liri do Latifit. Festa e Julian Ahmatajt dhe tifozëve Bardhë Blu. Ndërkohë që në anën tjetër, tani është Dinamo City që ka mundësi me një godit tjetër dënimi në limitet e zonës. Albion Marku është tek topi. Shohim krosimin e tij në qendër të zonës. Denison e kthen, por mbi kuadrat. Tentativa me djathën e kapitenit. Edhe njëherë kontrolli. Por pastaj Kajna ju afruan, nuk ja dha mundësi që ta ulte plotësisht këmbën për t'ulur topin në kuadrat. Gati Gledi Mici do t'largohet, Liri do Latifi nga fusha lojës. Pas pak, tre lojtar kishte Tirana. Jo nga akademia, por tre lojtarë senator nëse mund të konsiderojnë të tillë. Lushkja, Kajna dhe Mici të tre. Më i futë fushën e lojës, trajneri Julian Ahmataj. Eri fiton topin Dinamo. Në qëndër, Denison e ka umur mundësia e për të dalë për para Bardhë Blut. Rima Haxhiu, niset me shpejtësi nga e majta. Jaku ka për balë, Haxhiu e mba topin shumë afer. Futën nga qëndra, nuk ka faul, jo e vazhdon. Shtërësua Rima Haxhiu. Kujta vithë një faul. Almuça në qëndër e lë topin për Denison. Kërkohet Lorenzo Villa, i cili e mbrin topin, provon ta nxjerrë me të qartën për të provuar portën me këtë finte brenda zonës. Edhe një tjetër Lorenzo Villa mbrapa tek Lora që nuk e kontrollon, duke humbur shansin për të sulmuar në këtë aksion. Beirace. Minuta 88, Smaçi luan me Jankun. Sërish Smaçi, Janku, hapet loja në të djathtë, Marku. Sjef pasimin e gjatë për Batonsa Bërgjan, që sulmon, por Dela Bullau i sakt. Lulaj i largon topin, Rivonia Azore takon Dinamos. Konfirmohet zëvendësimi, largohet nga fusha e lojës Liri do Latifi, autori golit përmbysjes me 11 metërsh. Minuta 89 konsumohet tani. Loran kërkon të hap lojën anën tjetër, ndërhyn për Gjoni saktësisht. Largon Xhallari. A pasaj. Doka. Deliu. A pasaj mirë qendër. Micin që luan në mesfush. Deliu. E kërkon topin Kajna, preferon Abazajn, i cili nuk e mbrin dot brenda vijave.
Minuta 90 e fundit e kohës rregullt. Luhet tani Tirana shumë pranë një fitore të madhe që për mënyrën se si erdhi do të shërbejë si një benzinë, si një karburant për vazhdimsinë e sezonit. Goditje nga këndi për skuadrën e Dinamos, ndërkohë që do të kemi 4 minuta shtesë. Vjen krosimi, në shtyllën e parë largohet rreziku nga Kaina Nunes. Provon Lona ta mbaj aty, lufton Rimal Axhiu për ta shqetësuar, megjithatë ja del brazilianit, mbroj topin, por mbet rrezikshmërinë duke thyer tek Edmir Sali. Maçi, Marku, robot niset vetë për para, vjen kjo ndërhyrje e Micit, rrimën jasori ka kon Tiranës. Ndërko që pas për fundimin deshje, zotë jemi sërish bashk me skaner superiore me Gerti Qarçani dhe të ftuarit e ti për të analizuar të ndeshje të çmendur këtu në Niko Dovana me intervistat dhe protagonistve të dy trajnerve. Beirace, Janku, Joran, Smaçi, në të djathë ka hapësira, vendos duaj me këtë tokë të qatë për Mori Banda, po shumë i fort për Gjoni, bën atë që duhet bënin të gjithë, do të bënin të gjithë, në atë rast fiton të këtë rivënja asore, për të shpenzuar sekondat nevojshme, për skuadrën e tij. Minuta e dytë është drejt fundit të shtesës. Topi takon Dinamos tani, Marku e merr me duar. Loran. E hapë të majtë, aty ku do dhe Talmuqa. Vjen Abazaj për të blokuar hapësirën e ti. Talmuqa në zjenë me të tjatën. Nuk e ka shansi për të kërësuar topi Loran. Bamba, sërish Janku. Beirace. 92 minuta, 25 sekonda, Dinamo 2, Tirana 3. Smaçi, e këtë mbrapa, tek Sali. Smaçi, provon të dalë me këto pasimet të shkurtra. Dinamo duke pasur rrezik. Smaçi, Zabërqa, vjen me njerë Doka, i shkon afer, Zabërqa, arrin ta kalojnë momentin e parë, i shkakto faul Doka. Luhet me shpejtësi ky faul, Alguça, qëndër Smaçi. Avancon vetë me topin, kërkon ta dorëzoj tek Vila, por ndërhyr saktësisht Regi Lushkja, Mori Bamba, rikuperon për Qoni, Luftaraka, arrin ta rifitoj dhe njerë topin, Nima Raciu për para. Elshon më shumë sa duhet, me gjitha të shmalt, bukur Jankur, Haxhiu, prena zonës, provon portën në rrymë Beirace! Fantastik Beirace! Mban në loj skuadrën e ti për këto 20 sekundat mbetura. Provoj të asit e vetë Haxhiu, ndërko që Kajna ishte i lirë, në anën tjetër Lula e largon topin në këmbët e Lushkes, që provon të mbaj sa më shumë tjetë e mundur, Kristare Abazaj. Jap rrugën. Deliu, e kështë dobi mbrapa, tek Luraj, që provon pasimin e gjatë në zonën e Haxhiut. Pozicion ishtë i regullt, Haxhiu nuk merë vrull tani. Dhe mbyllet këtu, fiton Tirana, një përpysje të të shmëndur, ndaj Dinamo City. 2-3, një ndesh që Dinamo dukej se po qonde në shtëpi, duke fituar 2-0,
por bardhe blut arritën gjetën forcën, besimin dhe mbi gjitha golat për të marrë 3 pikë shumë të rëndësishme në ndeshjen e parë të vitit 2024 në këtë derbi me golat e Djonur Xhallarit, Deliut dhe Liridon Latifit që